Ich bin der Flammer Sean, am 9.7.5.2024. Ich mache noch ein bisschen Benefit, ich bin mit Fugler, 17 Thema, Milovan Brandovic, Tabellarreform und Kolonialisierung von Kosovo, zwischen 1918 und 1941. Dublin wird behauptet, dass das Rote Kreuz an der Kolonialisierung von Kosovo mitgewirkt hat, bevor das dann gezeigt wird. Ja, das hier am 6. Januar 2022 veröffentlicht. Hier ist trotzdem am 6. Januar 2022. Und wir kennen das aus Wien sein, 6.400 Zahlen. Und mit dem ist es wunderlich, das Ganze uns erlaubt hat. Und ich behaupte, dass etwas in 2002 auf diese Zeit gebracht haben. Und das ist mitgebracht. Balkan-Korrespondent Andreas Ernst von der NZZ übergelassen. Ich weiß nicht, wie die Frau heißt. Ich glaube, es ist ursprünglich von Mazedonien oder von Bulgarien, das weiß ich nicht. Dann habe ich das dort übergeben, 2010. Von dem habe ich leider keinen Beweis, aber ich habe einen Beweis, dass ich das im 2022, also ganz kurz, bevor ich alles veröffentlicht habe, ich glaube, ich habe im Februar oder März 2022 mit der Veröffentlichung gestartet. Und ich habe das Buch also seit 10 Jahren bei mir aufbewahrt. In albanischer Sprache. Und eben da drin steht, dass das Rote Kreuz an der Kolonialisierung vom Kosovo beteiligt war. Darum, also schließe ich auch nicht aus, dass das irgendwie eine politische Motivation hat. Also so etwas würde ich eigentlich hier, also wenn ich das bei jemandem hören würde, würde ich das selber nicht glauben. Wenn mir jemand sagen würde, ja, in der Schweiz werden aus politischen Gründen verfolgt. Also, ja, was soll ich sagen? Ich habe so viele Sachen erlebt, dass ich das ja nicht ausschließen kann. Und aus dem Grund, wenn ich jetzt das auch hier nachher dann auf YouTube, geschwind zeige, ich will nicht, dass das Video länger als 10 Minuten geht. Ich bin der Flammer Schala. Vielleicht mal so. Also, dann mich dann, ja. Ihr hört mir das noch. Ich bin der Flammer Schala, wir haben den Donnerstag, den 6. Januar 2022, in einer Playlist zum Thema ja. Balkan. Midis dy luft. Mardhenjet e atëshme politiko-ekonomike ka qene domosdoshme të paracitën këto shkurtimisht në vend si tërsi në kohën e krijimit të mbretërisë si nuk e punueshme nga Slave për të drejtë të jashtë Kosovës komisariatet në Peje Mitrovic ka qene domosdoshme që me krahasime dhe ndarje të veçuhet të veçuhen ato që kanë të bëjnë vetëm me Kosovë. Përpos lëndës arkivore, literaturës, revistave e gazetave, kemi shfrytëzuar edhe deklaratat e bashkëkohësve dhe të pjesëmarrësve në reformën agrare. Ne kemi pasur qëndrim kritik ndaj materialeve të shfrytëzuara. Me këtë rast falenderoj posaçërisht akademik Dr. Ali Hadrin për ndihmën të gjithanshme. Schriftlich nicht zu sehen wäre. Wo steht in Türk? Mir ist irgendwie nicht gelungen auf dem iPad. Und ich glaube, das wäre ganz einfach auf dem iPad mit Schrift. Der Bildschirm sozusagen so festigen, dass man, wenn man mit der Hand drüber, also wenn man mit der Hand drüber geht, wenn man schreibt, dass es keine Verschiebung gibt. Das ist so oft passiert und ich habe nicht keine Zeit gehabt, um das sozusagen den Bildschirm einzuführen. Und aus dem Grund habe ich dann auch so geschrieben, dass ich nicht mit der Hand, also nicht auf dem iPad abgelegt habe. Und darum ist die Schrift eher unleserlich. Muslimanëve, janë duar të muslimanëve, turqëve nga Kosova deri në Arve dhe japin vetë
Kinët kanë filluar të përmirsojnë pozitat e veta jo me legislacion, por si pas rrëtë. Me rëndës pëse kërkesat e agalo. Duke ndarë me ta fatin e fatkesis. E fatin e fatkesin. Ne usi kanë mirë i tekst, si e një video së në 7 januar në shtaut. Të punoj. Zi ishte unë e flamur shtoj pasiguria për pasuri zorupatore dhe nësë, po. Aktivin për krimin e një organi që do t'i përfasonte serbet, kroatët e slovenët në Austro-Hungari, e dha një grup i politikanëve për parimtar borgjeze në Zagreb. I thartë të bashkimit e slovenëve me sërbetë e shkatruar, kishte punuar për nevojat e luftës të okupatorit. Bujësia si dek. Dhe është në shkëtarëm 7 januar, në fjetë undra, 7 januar, të tullit. Unë e më flamur shala nga firma Fokus Strategi Bretërore. Vojvoda i urdhëroi njësitë e veta ushtarake që brenda fushë veprime të vetë në nëntuar 1980 të të vetë në vastër cangë. Vedëm pas projektit të tretë dhe dërheqës se përfasuesit të fojdalve, Mehmet Spahos u miratua projekte për zgjidhjen e problemeve agrare, që u shpallë në gazetën zyrtare. Më 20 shkurt 1919, me titull Dispozitat para prake, Nësë gëtë në dësvitër. Dispozitat farsim populore është shkaktuar nga qeshtja kapitull 2. Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategi e kemi ditë në shtu në tjetjen në universitetet, reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovës. Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategi e kemi ditë në shtu në tjetjen në 2022, reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovë, 1918-1941, nga Milovan Obradović në vitin 1981. Shkojmë të... Qërë janë dhe shpytëzë? Autoritetëve agrarë që me njerë të benin... Azo dhe inhalt për dhe mbëgjështë, sa i më oso brizalë. ...të qeshtës agrarë. Nëse dëshironin, në vëndë... ...legjët dhe obligës, se dekret ligjët dhe ligjën bi kolonizimin e viseve jugore dherë në vitin 1940. Prandaj, do të vështrojmë veqe a veq... Ndë gotë vitërëm në 10 januar 2022. Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategi e kem ditën e hënë 10 janar 2022, jem të reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovë 1918-1914. Në në kësej të e këpër sehtlëk mjë të kësej. E Bobi Moc 20, 22, 24, 26, 27 persona. RSSE. Në personë e cëllët e zërë atësallë kolonishtë, a vë kërë një forë në nëkëmë, forë klasë e kolonë e cëllët i kërëdës. 25 nga RSSE me zë. Sa një është për të këmë atëllës për e të në kërë. Në një nëkëmë të më shlosë në bibliografi për e të në të në të në të në në video. Pej ure mutacioni s'ke req ju znoj Serbi Skoplje 1932 pastaj vjen Mito Miljković so so cegë dhe dialekt në shkroh në këtë salme në këtë shkroh 1922 Turk Istina o agrarnoj reformi Zagreb 1923. Pastaj, Marko P. Cemović. Unë së vitra.
So, und was war's? Das ist also ich hatte mit am 16. Januar 2022 gesammelt, also am 16. Januar 2022 hat das ganze Spielstück im Sinn, was ich da erlebt habe. So, ich hoffe, dass es langsam aufhört. Ich habe gestern am Bundesgericht geschrieben, ich hoffe, dass bald mal eine Rückmeldung kommt.